Ky është shoferi autobusit më i shkurtër në botë, hyn në Librin Gines. Ky është Frank Haçhem nga Hampshire, Britania e Madhe, që edhe këtë vit mban rekordin Gines si personi më i shkurtër në botë dhe është shofer autobusi. E çuditshme është se ka thënë se nuk ka nevojë për ta modifikuar automjetin, por mjafton të rregullojë sediljen. Është vetëm 1 metër e 36 cm, por kjo nuk e ka penguar aspak që të bëjë këtë punë. Ky është viti i dytë që ai mban rekordin Gines.